الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderojmë Allahun e madhërisëm me falënderimet më të mira që i takojnë ati. E falënderojmë Zotin tonë dashur për çdo mirësi, për çdo begati dhe për çdo dhurat të jashtëzakonshme që ai na dhuroi. Përshëndetje mbi profetin Muhammed alayhis salam, selam e salavate të drejtë për drejta për të. Dhe mirësia e të madhit Zot Gjellëshanu e Gjellëgjellalu qofë në bëgjith njerëzit e mirë, qofë në bëgjith musiman dhe musimanet, bëgjith besimtarët e Zotit edhe besimtarët. Lezër modrat ndëruara, Islami, fejat madhit Zot, na dha një kuptim, që të bëhesh musiman nuk nënkupton që je bëhe engjëll. Që të bëhesh musliman, të regoj që edhe si musliman prapë ke gabime. Që të bëhesh musliman, nga jerje i destinum që të bësh i betej me shejtanin më të madhe, se sa ato që s'janë fut akoma në islam. Sepse i mallkumi betejën kryesore e ka me muslimant, me muslimanet. Për shkak se ai nuk donë që të udhëzohen, dhe kur dikush bëhet musliman ose muslimane, ai pastaj përpiqet ta devijojë atë. Përpiqet ta fuzi sa më shumë gjinaf. Përpiqet sa më shumë t'ia shkatërrojë besimin. Dhe për këtë arsye, elhamdulillah i madhi Zot nuk lë gjë të madhe dhe të vogël, diçka që është e dukshme apo diçka e padukshme, vetëm se e shpjegoi se si njeriu të veprojë në raste të tilla. Dhe gjithë finali ja vëllezër motra të nderuara, për këtë janë dëshmitar miliarda njerëz që kanë ndek. Do jemi ne dëshmitar mas disa vitesh, kur ti ike dhe brezi jon. Finalja pasaj është gjithë se a do shkojmë xhenet apo do shkojmë xhenem. Masi të kaloj kjo botë, inshallah e mbushme për njerëzit me begati e me lumturi, po kjo do ike shpejt. Gjithë se cili, sa më shumë ka kalu në jetë, e kuptojnë që ajo më shpejt ikën. Ikin ditët, ikin javët, ikin muajt, edhe afrohemi ne me takimin me Allahun e madhërisht. Muslimani dhe muslimania sinqerë dhe e mirë e ka një betejë me gjinafin, me mëkatin apo me atë që quhet haram, e ndaluar. Profeti alayhis salam ka thënë diçka shumë bukur në një transmetim të vërtetë, ka thënë ittaqi maharim takuna abadan nas. Tha ruju atyre gjërave të ndaluara, ti jesh më i devotshëm njerëzve. Pra kur flasim për çështjen e gjinavit, flasim e para që ajo nuk duhet bërë. Dhe flasim e dytam qofse ajo bëhet. Pra, gjithë se cili prej nesh përpiqet maksimalisht mos bëj gjinaf. A të gjithë ne do t'i shpëtojmë gjitha gjinafeve? Jo. Unë vetëm i gjë nuk e duroj dot. Po është musliman, të begatoft i madhi Zot. Edhe ke 50 vese, për shumë. Kur them bëhesh musliman, musliman je. Nga gjyshi, nga sërgjyshi, nga baba, po them musliman që e kupton islamin dhe e praktikon atë. Dhe ke 50 vese, 50 probleme, si njëri. Ka njerëz që kanë 10, ka që kanë 100, ka që kanë 200, vese që je ka plu nga shoqëria në cilën ne jetojmë, apo janë natyrë njerëzore që e ngacmojnë njëriju. Dhe elhamdulillah futesh në islam. Pra, hynë në islamin e thellë, hynë mjaltin e Kuranit, hynë praktikën e pasër dhe të bukur islamin. I gjo e pa imaginushme është që hy me 50 vese dhe kur futesh një islam të mam, pra një islam sakt, i ullë ti, unë kushdo që jemi, nga 50 vese, 50 mëkate që i bënd, fillo dhe i ullë ato, shkojnë 20, cilin e begatoni madhi Zot, shkojnë 20, cilin e shef Zoti me devoshmëri, me mirësi, shkojnë 10, 5, nuk them zero se nuk shko asnjë. Është me gënjy njëri tjetrin. Edhe unë që flas dhe ju që më dëgjoni, kemi kohë me gënjy njëri tjetrin. Kemi kohë me fol gjëra të vërteta, të sakta. Ku bazohem unë? Kullub në Adem khatam. Çdo bir i Ademit është gabimtar, ka thënë profeti alayhis salam. Nuk slogaritem unë një atom këtë botë them diçka tjetër. Kur flet Zoti gjithësisë nëpërmjet profetit, folim më ne. Çdo bir i Ademit është gabimtar. Problemi është
jo ty është vla dhe motur, begatofti madhi zot, me 50 vese në islam, dhe mas 3 vjetës, mas 5 vjetës, i ke qurë 75. Qëfar analize bojë tu? Ske ju një islam raldi. As e ke kuptu islamin, as të ka shiju islami, as nuk e praktikon islamin, edhe është problem shumë i madhë. Kurse ajo që është tamam, është që yune me 50, e i shala e mbyllë me sa më pak që të kesh mundësi. Kjo është se varet nga rrethanat e vendit, varet ku jeton, varet sa e përhap me është harami në atë vend që ti jeton. Dhe gjitha këto do t'i bëj analizë sundus i madhë i gjithësisë ditë gjykimi, se mos me ndo kur se në ditë gjykimi të gjykojnë gjithisoj. Për shemë, e subhanallah, ladhim, të janë në islam esencial. Nuk merën logari i soj një që ka vdek 20 vjeç me një që vdes 80. Shë raporti madhës, zoti nuk i bën, thot, pa drejtësi njërzis, as sa grimca. Ky që shkoj 80, ka më shumë borgj për të qenë musliman me i mirë se i që vdek 20. Nuk do gjykohet i soj një njëri që jetoj në komunizm, dhe spati kurfar apsire islame me kohën e sotme. Siç nuk do të gjykohet njësoj një njeri që jeton kohën e sotme është e lirë, po harami është kudo me i vend që harami është i mbyllë dhe halali është i gjerë. Tjetër përgjegjësi ka ai. Tjetër përgjegjësi ka një njeri që i është dhënë më shumë mençuri se sa një person që s'i është dhënë kaq mençuri. S'mund t'i marrë Zoti i soj ato, është si puna shkollës. Ky nxënës dallon më shumë se i ka dhuntit më të mëdha. Zoti gjithësisë do të gjykoj njëriun si pas asaj që i ka dhonë. Nuk do gjykojt i soj një njëri që hyrë në islam 15 vjeç, me një që hyrë në 55 vjeç. Ky i ri u pati mundësi të hyrë më shpeti, u dha dhurate madhe, ka mundësi të apërsosi vetën më shumë, se i që hyrë i 50, 55, 60, subhanallah, s'ka shumë ko. Ati, ajo që ka marrë për 55 vjeç, shumë e vështirë t'i hiqet. Musliman quhet edhe ky, musliman quhet edhe ky, llogarinë kanë ndryshe ke i madhi Zot, si mas mundësive, si mas parametrave që kanë pas, si mas moshës që kanë dhënë shpirt, është çështje, është sekreti madh, ose si më thon një gjë gjigande madhe çështja se si do t'i gjykoj Zoti gjithësisë njerëzit. Prandaj gjejmë në një hadith ne që ai vrau 99 vet, vrau 100-in u mëshiru. Një person tjetër ose ishte femër, doli nga shtëpia dhe e la macën brenda të mbyllur pa ushqim, thot shkoj në xhenem. Ska, po ta kapësh bamje të parë, s'ka raport. Ka raport madh, sepse ky që bëri këto vrasje ishte në një vend kaos, ky ishte në gjungël që jetoi, kurse kjo jetoi me i vend islam që respektohet edhe kafsha me dinjitet. S'ka kundërthënie islami, kemi ne dvegjël si musliman që skuptojmë fen ton, po në islam s'ka kundërthënie. Dhe pan këtë këndvështrim, ne jetoi me i vend ku gjinafi është afër. Ishma nga gjinafit lekut. Tjo është leku me bozullum. E kalon këtë. Kalon pozitën. Tipet mundësia për pozitë për pushtet në rrugë pa drejt. E kalon. Ngel ke femra. Së provosh ke femra ngel. Shumisar i njës tonë nga ngel në klasë ke femra. Për shëmu. Kalove dhe këte. Së po kaloj dhëtë, subhanallah. Se kam problem femrën. Se kam problem lekun me shqit vetën për lekë. Se kam problem për pozitë shëqirove për pushtet. A subhanallahu rejtje kam shumë shpirt. Zdu me pa njëri mirë. Ke ngellë provim. Hape zemrën dhe thuj, i begatofti i madhi Zot, gjithë njerëzit. I dhonë pasuri, i dhonë mirësi. Se thojnë djetarët e islamit, një nga armisht më të mdojtë njëri ju të vetë, është urejtja. Po patë urejtje, tjetëri është mirë, ti vundë se ke urejtje. Largoj armikun e madhë njerëzimit i quhet urejtje. Hape zemrën për gjithë. Thuj, i begatofti i madhi Zot, gjithë. I pafsha gjithë mirë. Shumica njerëzimit vundë për këtë. Kanë urrejtje, kanë smirë, kanë zili. Jo, s'kam për njëri, shëgjyrë Zotit. Elhamdulillah, s'polej do të fjalët. Më shkoj gjithë dhjeta përgojim, thashe them, shpifje. Për njerëzit. Pra, ka shumë provime që duhet i kalojnë. Jo, me thonë drejtën, s'flasë shumë, po i qikë mashtruz jam. Kënë ngellë më klasë. Pra, nuk është qërshje letë dhe në gjithë këtë problematikë madhe. Neve jemi duke na pa, subhanallah, adhim. Në gjithë këtë, pse është kriju kjo? Pse është kështu? Se e shpjegon islam, e shpjegon Kurani. Thot, e ledhi khalaqal mëute, wal hajate li jeblu e ku me ju ku mahsenu amala. Tha e krijoj jetën edhe vdekën për t'ju parë juve, kush dhe tjetë më vepër mirë, kush dhe t'kaloj më shumë provime, kush dhe t'mari nota më të mirë në provim.
Kush e kalon për shembull për gojimin, thashë të jemi në shtëpi, fjalë. Alhamdulillah, u afruge i madhi Zot kaloi. Kush e largoi, kush i largu mashtrimit, intrigës, ngatresave. Alhamdulillah kaloi. Kush i largu dhe nuk u bë rob i lekut, i femrës, apo femra i pasurive të kësaj bote, e makinave të bukura, e floririt, e lekut, e euros, e dollarit që e dun shumë, ka kalu provimin. Ne i kemi pa. Shqiptarët tona janë. Rehen për pak lek, sepse se ka kuptuar çdo të thotë ti je musliman. Ose janë jashtë islamit. Se të kesh kuptuar se çdo të thotë ti je musliman apo muslimane do të thotë që çdo gjë është në shtrimin tënd, që of leku, që of fushteti, që of çdo gjë, sepse engjëjt e qellit me kryet Xhebrail Eminin i ran sejdë Ademit, nuk i ran sejdë lekut. O i thale rabbuke lil melaike, i tha Zoti gjithësis e një, bjerin se shda Ademit për respekt, jo lekut, as pushtetit, as të keqet sa i bote, që të regon, subhanallah al-adhim, është destinuar, se the mund, është destinuar këj vizion i madh hynor, të dominoj mbi ideologjit që njëri u vjen nga kafsha. Mënyrë të kristal të thjesht fare, sundus i madh i gjithësisë na bën neve të jetojmë me kuptimin që asnjë gjë s'është më e lartë se sa njeriu, kushdo qoftë ai, qoftë në qytet, qoftë në fshat, qoftë i bardh, qoftë me ngjyrë, qoftë si doj, është i bekuar sa ka lind njeriu. Është krijesa më e lartë sa quhet njeriu, s'ka modallime. Prandaj ne futemi gjithë në saf, gjithë në xhami, kushdo qoftë. Sepse këndvështrimi, vizioni madhështor i Islamit është që epiqendra e kësaj toke dhe e këtij universi është bërë njeriu, jo këto që i përmendëm. Femra sot bjen viktim për një makinë të bukur, për legat, për eurot, për gjërat ndryshme, sepse se ka kuptu këte. Sish nuk ka kuptu dhe atë 20 minutëve. Një njeri musliman, që bjen viktim e kësaj bote, po do dalim që s'po themi jemi engjë, po flasë në mënyrë globale. Kur neve fillojmë bëjmë për Zot legun, bëjmë për Zot të dynja, bëjmë për Zot epse dhe pasionet që shkatrojnë njeriu dhe veset e kësaj bote, sepse s'po jemi të qartë çfarë na ka bën neve i madhi Zot në tokë. O idh kala rabbuke lil melaiketi inni ja'ilun fil ardi khalife. Kur i tha Zoti gjithësisë tjetër kjo, jo më ran sejdë. Kur i tha Zoti gjithësisë engjëve, un tokë po bëj një të parë. La ilaha illallah. Tha un po bëj në tokë çfarë? Një krijesë të parë, s'ka dytë. Ai është i pari. Si afrohet askush? Njeriu. Këtë dinjitet, këtë krenari, këtë kuptim, këtë vizion, këtë këndvështrim të jep Islami. Kjo është gjithë libra që kanë zbritë për Zotit, pastaj fillon devianca, po Kurani si ka lëviz presja, wala kat karam na beni Adem, tha e kemi nderu shumë cilin, lekun, jo. Kemi nderu shumë cilin, vesin, jo. Kemi nderu shumë pasionin e keq, jo. E kemi nderu shumë bijtë Ademit, njerëzit, meshkuj apo femra qofshin. Dhe çan do thani, kjo është ajo që neve me këtë jetojmë. Tani, imaginoje këtë këndvështrim, me këndvështrimi që jemi kryur rastisht. Shkon, do të dominoj kjo, së është reale. Takon një tjetër që së është musliman dhe muslimane, qëfar bënd t'in këtë botë, jo rastisht, thot. U taku rastisht babi me mamin, babai me nanën, u martun rastisht, u afrun rastisht, dola unë. Rastisht kjo, rastisht ajo, dhe i sillet rastisht në përtok derisa të vdes, pa qëllim, pa kuptim. Çfarë i del përpara nga pasionet, nga gjërat, ai fluturon. Nuk ka një bosht, nuk ka një forcë graviteti që është Kurani famlar që ta orientoj, sepse origjinën e ka gabim. Pyet një materialist, thotë kemi ardhur nga kafsha. S'ka perspektivë. Kush se kur thotë Islami që e krijova njeriu në krijesën më të lartë, alhamdulillah. Por vëllezër motra nderuara, kjo është ajo idealja. Ajo që na shpjegoi neve kush jemi. Por ky Kur'an, profeti jonë i dashur, dhe gjithë profetët kanë shpjeguar që dhe ne bim gjinaf. Kur bim gjinaf ne, bëjmë një padrejtësi të madhe. Për shembull, se disa thonë pse ti kërkoj falje Zotit, s'du. Mirë i themi ne mos i kërko, po a ka mundësi ta shpjegoj? Ma thot ma shpjegoj herë. Të ka ardhi mik në shtëpi. Ti ja shtron ka arë vizitor, mik, e ti ashtron ati me gjitha ushqimet e mirë. Ja bën një dhonë bukur dhe i thu këturi,
Ja lën gjithë shtëpinë në dispozicion dhe i thotë ti je i parë këtu. Mos e quaj sikur si janë shtëpitar, janë shtëpitate. Dhe mbasi farë kohë, mbasi ja ke kriju gjithë komoditetet, i thotë dëgjoj, unë do ikit sa kohë. Amanet e ke. Kam familjen, kam pronat, kam pasurinë, kam tokat. Amanet po ti lej. Të kam nderuar me gjitha këto po. Vetëm ruaj amanetin. Sa i gëndia i dvret nusën, dvret kalamojt, dvjedh pasurin, dhe bo zullu me mpronën tate. Qëfar ndodhë, kur kthehesti, qa du të me të thonë ajty? E para, qa bori, bori zullu më madhë, që ti e pritë me të mirë, a i ta ktheju me të keqë, kështu përja bëjmë në të madhë i zotë kur bëjmë gjinafë. Dhe e dyta, qofë se a i ka ngellë në i grimë, zdritë, në shpirt, me të pa, ty du të ndroj rrugën, qofë se tako, du të kërkoj 1000 herë valje. Se ti e nderove, a i mpronën tënde i bori gjithë zullumet. Ne më tokë në Zotit, jetojmë vëllezër, motra ndëruara. Prandaj muslimani i mençur dhe muslimani ai që vetëm borxhli shumë. Kur jeton tokë në Zotit, ushqehet me ushqimet e Zotit, i ka dhoni madhi Zot jetë nga madhështia e tij, nga fuqia e tij, nga pushteti i tij, e ka mrekulluar me mirësitë e tij. Dhe neve, atëherë shtrohet pyetja që Zoti ka qenë mirë me ne dhe ne ja kthejmë me mëkat herë pas here, a u shkatrum jo? Elhamdulillah. Ka thonë profeti alayhis salam është një derë në perëndim. E ka shpjeguar në aspektin metaforik. Është një derë në perëndim, quhet dera e faljes dhe e pendimit. Nga njëra anë e portës në anën tjetër 70 vjet largësi. Gjithë dhe nazeat. Se më qofë se çfarë kanë thënë dietarët e Islamit. Gjinafi ka disa stacione. Njerëzit subhanallah al-adhim, prandaj duhet ta këshillojmë njëri tjetrin. Njerëzit më të mirë, më të devotshëm, më të bekuar, më të begat, më të pam nga i madhi me kujtesin e tij ynor, janë ato që kur i vjen koha me dhon shpirt si ka ngel më gjinaf. Kohën që i jep shpirt dhe vjen engjëlli më i marr shpirtin sipas teksteve të qarta kuranore dhe profetike. Ai është i pastër nga gjinafet. Si kanë ngel as i gjinaf. Ky është njeriu më i bekuar. A është e mundshme kjo? Po është. Për ne që vim xhami, më shumë akoma. Për ato që lexojnë dhe studiojnë, më shumë akoma. Për ato që e duan Zotin, akoma dhe më shumë. Për ato që e praktikojnë Islamin si sistem jetese, qoftë në makro dhe në mikro, akoma më shumë. Ato që e kanë lidhë shpirtin, zemrën, mendjen, jetën, me gjithë se mund të kemë gabime, me të madhin Zot, këto e japin shpirtin pa gjinaf. Islami është aq i madh që zbriti Sundusi i madh i gjithësisë. Kurani ka aq shumë mjalt. Dhe profeti ka thonë aq shumë perla, sa nes na ngel teorike, na shpjegohet me detaj se si më e dhon shpirtin pa gjinaf. Se tani është bela e madhe, veni ku jetojmë ne, gjinafi është afër. Dhe gjithë se cili është ngarku aq shumë nga ne, sa ne po mbajmë i pesh 1000 kile, se mbajmë dot. Jo e mbajmë, sepse me të madhin Zot arrihet çdo gjë. Në qovë se sebepet që janë vendosë në këtë botë, nuk harin la dhe modër të begatof të i madhi Zot, i kush është dorata më e madhe që kemi në këtë botë, është që neve para se me vdek e dëshmum që ka i kryu zda i është një dhe një vetëm. Kjo është dorata më e madhe, a i dipse, se edhe më qovë se mbas i tjapim shpirt apo ndit gjykimin, na dënon i madhi Zot, mbas drecis ti sa i si bon pa drecia skujt me zjarin e gjenemi, djeni vlezër dhe motra ju begatof të i madhi Zot, se do vi i kod dëshkosh në gjenet për ati që ke besu në shpirt të madhi Zot që është një dhe një vetëm. Por, logaria jonë po bëhet pak më e thellë. Jo me kalu me netë kohë gjatë gjenë me shku në gjenet. Ne po menojmë që me vdekë me shku direkt e më gjenet. Këte e shpjegon Islamin vakt. Dhe nuk është shumë e vështirë. Nuk është e vështirë. Është e mundshme. Se Zoti Gjellëshanu e ka bëhet letë fenë. Bilës feja është në dime se ti ta bosh jetën më të lumë dhe më të letë. E kështu në fakt duhet mja shpjegu dhe njerëzë se kujtojnë se feja është në i barë madhe. Jo, feja është me të lecu jetën ty me pasi manual si tjetër sa më letë. Qofë se në toj që do i themi ne, janë këtë gjuma, po në gjuma në vim, isha Allah. Qofë se nuk arim që ti bëjmë edhe Zoti mos nga bekoj, atë që bëjmë, atëherë kur jep shpirt ka shumë mundësi që të dënojmë. Por prap ka stacione, mba stacione, stacione, mba stacione, stacion, mba stacioni, që ka mundësi që ti t'jesh falë për para se t'vi ditë e gjukimit.
Pastaj ka stacion mba stacioni, stacion mba stacioni që mund të të falen prap gjinafet pa hynë zjarë gjenemit. Aje stacioni fundit që shkrien gjinafet dhe vejet drecia absolute së ndjusit mas gjësis. Qovë se ke bo aji shumë që shkon zjarë gjenemit, atëhere duhet pagur gjitha gjinafet që të shkosh më gjenet. Se kanë thonë ulemat e islamit i papastër tim gjinafet, nuk i më gjenet. Gjeneti si pranon më katarët. Duhet pastrohesh zjarrin e xhenemit, marrësh dënimin, duhet shkosh në burg për aq vite sa ke bëu veprën penale, pastaj ti del nga burgu e ke kryer dënimin deri pastër. Kjo është ajo që ka vendosur Sundusi i madh i gjithësisë. Në këtë botë i ka katër gjëra, katër stacione. Katër stacione që subhanallahu të mëdha shumë njëra më e mundshme se tjetra, tjera më e begat se tjetra, që i ka bërë Sundusi i madh i gjithësisë, Gafuru, Rahim, Falsi i madh dhe Mëshirusi i madh i pafund, për ne që dalim nga kjo botë pastër. Këto katër stacione na begatojnë dhe në këtë botë. Asnjëherë mos e ndaj Islamin që ka lidhje me fitu botën tjetër, po fitove botën tjetër e ke fitu dhe këtë, po shkove në xhenem e ke humbë dhe këtë. Në xhenem shkojnë ato që kanë më shumë vesë, ato që kanë më shumë vesë janë duke vujt më shumë dynja. Njerëzit më të lumtur, më të bekuar, më të sqarum, më të qartë, më vizionar, më të mençur, më me jetë stabile, kush janë? Ato që i kanë bot dilit, e kanë shujt, e kanë shkatru vesin, edhe e kanë mbush veten me virtyt. Të janë njerëzit më të lumtur, dallohet çift dyr. S'mundet dot një që ngjes drejt dar, shkon mbi gjoz. Për shembull, ai mund të jetë njëri shumë i mirë, e ka kapluar ai ves, a shkatru. Gjithë njerëzit ndrojnë rrugën, pse? Se është bë vesë me kërku borxh, më shku me lut biços. Ai që ka vesë vund, ai që ecën me të madh i Zot dhe ka virtyte, s'ka njëri më të lumtur se ai. Kështu duhet mja shpjegu njerëzit jashtë se kujtojnë se feja po u bën fetar ngele. Po u bën fetar, fitove. Po u bën fetar, underove, fetar i mirë. E inshallah Zoti xhellahu xhellalu ju begatoft i madh i Zot na bën musliman mirë. Amin ya rabbul alamin dhe muslimanët mirë. Amin.